Vazhdojnë kontrollet e policisë rrugore në Tetov dhe më gjerë, si pas zëdhënësit të sektorit për punë të brëndshme në Tetov, shkak për shumë aksidente këtë vitë është shpejtësia më e madhe se sa ajo e lejuar në rrugët e Tetovës. Në aksionin e fundit të policisë të Tetovës, gjithsejt janë regjistruar 30 kundërvajtje, gjithësisht e kalimin e shpejtësis nga ajo e lejuara, prej nga 17 janë regjistruar jashtë vendbanimeve dhe 13 në vendbanime. Policia ka bërë të ditur se kundërvajtjet e konstatuara janë sankcionuar me 22 fletpagesa dhe 8 paralajmërime. Në ndërkohë, në Kosivar janë regjistruar 47 kundërvajtje dhe të gjithë janë rrumbullaksuar me dënime adekuate. Njoftohet se janë realizuar edhe aksione ndaj vozicëve të motocikletave, ku edhe janë hasur shumë parregullsi gjatë pjesëmarrjes së tyre në komunikacion. Aksionet kontrolluese janë realizuar gjatë weekendit në Tetov dhe Kosivar.